Çanta e shkollës së vajzës së Xhensilës kushton një lejla. Këngëtare Xhensilës Mirtezaj ka nisur ditën e sot me mbase moherët dhe është tashmë në postimin e saj serioz. Kjo pasi vajza e saj dhe ish bashkëshorti Beskallaku nisi rrugëtimin e saj shkollor. Me një dedikim që nuk mungoi nga Xhensila, ajo shkruan: "Mami do të jetë me ty në çdo hap tëndi, do të jem aty për të duar të rokitur çdo sukses tëndin. Tek të shok kaq të rritur ndihem e bekuar, ndihem nën dhe gruar përmbushur," ka shkruar artistja. Por, mes të tjerash, në fotografinë që Xhensila postoi, ai ka shfaqet me një çantë shkolle të markës luksoze, Dolce & Gabbana. Ne u interesuam të dim se sa kushton dhe një çantë diçka e ngjashme me atë të ajkës, madje pak më thjesht, ka shifrën e afro 500 euro.